Ja, ku jemi përsëri në studio për të vazhduar më tej. Nga një vështrimi për gjithshëm mbi ekonominë dhe pritshmëritë për muajt që do të vinë, do të mundohemi të analizojmë. Sigurisht nuk do të mjaftojnë minutat për të analizuar një sektor kaq të rëndësishëm sa ç'është blegtoria, por gjithsesi janë disa shifra të cilat kanë tërhequr vëmendjen dhe vlen të analizohen. Sepse me nivelet që do të keni mundësi të shikoni edhe nga tabelat që kemi përgatitur, mund të kuptojmë se si mund shkojë dhe trendi i çmimeve të këtyre produkteve që janë produkte të rëndësishme sa i përket produkteve blegtorale. Flasim gjithmonë për to në tregun shqiptar. Flasim gjithmonë për vitin 2015-2020. Krahasimi është bërë ose kurba është përcaktuar në një vëzhgim të këtyre 5 viteve. Nëse flasim për baktit, nga 504.000 krer bakti që kemi pasur në 2015, në 2020 ato janë reduktuar në 363.000, minus 18%. Shohim një tabel tjetër që na tregon lopët shumë të rëndësishme në blegtori, shumë të rëndësishme në përgjithësi, në gjithë zinxhirin e përgatitjes së këtyre produkteve të shportës që ne kemi nga qumshti deri tek bulmeti. 357.000 kanë që në 2015, në 2020, 289.000, minus 19% edhe në numrin e krerve të lopëve. Dele dhe di, shohim tabelën tjetër. Nga 2.850.000 në 2015, jemi 2.332.000 në 2020, minus 18.07%. Vetëm dele, ti marim më vete në tabelën e radhës, nga 1.918.000 në 2015, janë 1.174.000 në 2020, minus 18.8%. I marim delet me qumësht më vete, 1.417.000 në 2015, 1.174.000, minus 17.1% në 2020, eci më tej me dera dhe dosat, sigurisht të rëndësishme në gjithë zinxhirin e kafshëve në blegtori, derat 171.000, 158.000 në 2020, minus 7.4%, dosat janë 11.000 në 2015, 13.000 në 2020, do me thënë, kanë një rënje në krahasim me 2019, por kanë një rritje në qoftë se do ta krahasojmë me 2015. Gjithsesi, kurba për këtë kategori është e luhatshme. Gjithsesi, janë me një rritje 21.4%. Një thundrakët, 91.000 në 2015, 79.000 në 2020, minus 13.6%, eci më tej me kuaj, 31.000 në 2015, 30.000 në 2020, minus 2.7%, shpendët kanë pësuar po ashtu një rënje. Në 2015 kemi pasur 8.558.000, në 2020 7.907.000, minus 7.6%, dhe kosheret me blet, 271.000 ka pasur në 2015. Kam përshtypjen kemi një ngatres në shifra, po gjithsesi, kosheret me blet kanë një rritje. 32.1% është rritja e koshereve me blet në këtë 5 vjeçar. Pse ka një rudhje në këtë sektor në blegtori sa i përket krerve? Këtë do të kemi mundësi të diskutojmë me tëftuarit e mi. Të parët i kam në studio Agim Rapaj, ekspert i blegtorisë. Përshëndetje zoti Rapaj. Zoti Petrit Dobi është pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës, është gjithashtu me ne, njohës shumë të mirë të sektorit. Faleminderit që jeni me ne. Në Skype do të kemi Rigerta Lokun, është fermere, e kemi pasur edhe herë tjetër Gertën, ajo ka vite që investon në këtë sektor. Gerta, përshëndetje. Ervin Resuli, përshëndetje. Po ashtu një njohës shumë i mirë sektorit të blegtorisë, gjithmonë ka qenë në media dhe jo vetëm për problemet e blegtorisë, po të fermerëve në përgjithësi. Ervin, përshëndetje. Besoj edhe ti e njeh shumë mirë këtë realitet. Dhe Dashamir Çela është po ashtu fermer për të na treguar eksperiencën e tij. Drejt për drejt e kemi me Skype edhe Dashamirin nga ferma e ti. Ta filloj njerë me tëftuarit në studio që të mos kemi këtë përplasjen dhe po themi ta quajmë analizë këtë që kemi në studio dhe eksperiencë të drejt për drejt përveç se analizë atë që do të kemi në Skype. Pse kemi mbritur në këtë ditë dhe a është realisht për të shqetsuar një rënje e tillë si pas këtyre tabelave që pamë? Zoti Dobi. Situata është komplekse faktikisht, nuk mund të thuhet me një fjali pse kemi arritur në këtë ditë, sepse çdo sektor ka ato problemet e veta, por në përgjithësi do thonim që vëmendja ose mbështetja është ajo që ka munguar në të gjitha aspektet. Është për të shqetësuar?
Po, një rënje e këtyre niveleve është për të shqetësuar. Është për të shqetësuar, pavarësisht që vit pas viti ne dëgjojmë skema mbështetëse që bëhen për fermerët, por faktikisht adresimi i tyre nuk jep rezultatin e dur, sepse faktikisht skemat kanë pasur si prioritet konkurrueshmërinë, pra kanë mbështetur fermerët më të fuqishëm, fermerët më të mëdhenj. Nëse flasim për blegtorinë për shembull, blegtorinë e imët, vetëm 20% e fermave janë mbi atë kufi që është vendosur si legjitim për të mbështetur. Që përfitojnë edhe nga incentivimi i ministrive. Edhe këta nuk përfitojnë gjitha, po vetëm 20%. Ndërsa pjesa tjetër që janë nën këtë kufi nuk kanë as shanse të përfitojnë. Ata që kanë një numër më të vogël, dhe natyrisht ata janë ndoshta edhe me nevojën më të madhe për të mbështetur. Megjithatë, a mund të nxjerrim ne nga kjo tabelë që po themi është një krahasim i konsiderueshëm për 5 vite, jo për një kohë më të shkurtër. A mund të nxjerrim konkluzionin që gjithë kjo politikë për të incentivuar me të mëdhenjt nuk ka funksionuar. Ne nuk kemi bërë ferma më të mëdha, domethënë se me sa duket ky ka qenë qëllimi dhe përkundrazi kemi pësuar edhe humbje tek të vegjlit. Mund ta themi këtë me bindje sot? Patjetër që e themi, sepse të bësh ferma të mëdha në kushtet kur ti nuk ke treg toke, është gati e pamundur. Pra, ne kemi mesatarën e një ferme 1.2 hektar dhe tregu tokës nuk ekziston, se akoma janë pa dokumentacion toke, edhe në mentalitetin e fermerit ai që është larguar nuk e shet tokën, dhe si rrjedhim ti nuk ke hapësirë për të rritur fermën. Mundësia për të rritur rendimentin është shumë e kufizuar, varet nga faktor biologjik. Kështu që edhe mundësia e atyre që duan të zhvillojnë biznesin, për të hapin biznes mirëfillt, është shumë e kufizuar. Dhe fermat më të mëdha, normalisht, janë atje ku është marrë toka me qira, veçanërisht ku janë toka shtetërore. Atje shohim fermat mirëfillta blektorale me 500 lop, 600 lop, apo një qik më pak, ndërsa në përgjithësi fermerët ngelin me një numër shumë të kufizuar lopësh. Edhe nuk kanë alternativë tjetër për të rritur fermën e tyre, për të bërë konkurus, për të futur mekanizim, për të futur teknologi. E kanë krejtësisht të pamundur. Zoti Rapaj, si të duket kjo rënje, si të duket kjo analizë shifrash, që në fakt vetë Ministria Bujqësisë ka bërë dhe në një lloj forme duket që është e shqetësuar për këtë rezultat, pambarësisht se kam përshtypjen duhet ishte e pritshme për ta. Nuk është një rezultat që ka ardhur për këto 5 vite vetëm. Ka më shumë se sa 5 vite që ky trend ka qenë gjithmonë në rritje. Dhe defekti parë, sipas mendimit tim, ka qenë fshehja e kësaj gjendje. Nuk është përqendruar tek realiteti, por është përqendruar tek një diçka që nuk i ka vlejtur gjithë procesit. Pra, ne i kemi parë këtë rënje, e kemi ngritur si problem gjatë gjithë kohës, e kemi ngritur si shqetësim gjatë gjithë kohës, por nuk është fokusuar tek shqetësimi që ne kemi ngritur për rënjen e vazhdueshme të sektorit blegtori. Pse? Pse ka rënë? Në radhë parë ka të bëjë me efektivitetin. Fermerët në momentin që shikojnë që nga blegtoria nuk nxjerrin fitim, dhe realisht është një strapasim shumë i madh. Por s'kan pse të investojnë, domethënë është logjikisht. Është krejt normale që ata do të futen në një proces skartimi. Pse futen në një proces skartimi? E para dhe shumë e rëndësishme ka të bëjë me ushqimin e blegtorisë. Ushqimet e blegtorisë kanë ardhur në rritje duke u rritur çmimet. Duke u shtrenjtuar. Dhe rritja e çmimeve dhe shtrenjtimi i ushqimeve të blegtorisë ka ulur në minimum ose i kanë nxjerrë ato me humbje shpeshherë. Fermerët e kanë mbajtur një vit, dy vjet, por pastaj nuk kanë rezistuar më. Kjo po ndodh në të gjitha kategoritë. Po ndodh tek lopët, tek dhënë, tek dhitë të tjerë me radhë. Pra, ne nuk kemi ndërtuar atë strategji që ta frenonim këtë rënje që ka ndodhur vit mbas viti. Pra, duke mos e pranuar rënjen, sepse deri para pak kohësh ne nuk e kemi pranuar këtë rënje. Nuk kemi analizuar siç duhet dhe nuk kemi dëgjuar. Ky është problemi i parë, që për mendimin tim është fenomen që po vazhdon. E dyta dhe shumë e rëndësishme ka të bëjë me profesionin e zooteknikut. Ne përveç se ushqimet u shtrenjtuan, ne nxorëm nga skena zooteknikun, që është një profesion i domosdoshëm, sepse është ai që realisht ndikon drejt për drejt tek ushqimi. Pa ushqim nuk ka prodhim. Dhe kjo është e padiskutueshme. Dhe heqja e profesionit zooteknikut është një element shumë i rëndësishëm. Bëm disa veprime me ligjin për veterinarinë. E zgjatëm këtë ligj, edhe këtë reformë, aq sa edhe sot ai ngjeret përsëri pa përfunduar për ne. Por pa shëndet të kafshëve ne nuk mund të kemi edhe kosto të lirë të produktit tyre, por nuk kemi mundësi as për jetëgjatësinë e procesit e këtyre fermave që janë. Po shkojmë më tej. Kemi të bëjmë me kullotat
në natyrë, por edhe ato kullota që kultivohen. Realisht, ne kemi rritjet si përfaqjes së foragjereve, me foragjere, dhe për fat keq kemi uljet numrit krerve. Këtu kemi të bëjmë me një informalitet, ose për mos them me një falsifikim të sipërfaqeve. Sipërfaqet nuk janë këto, por realisht raportohen sikur janë të mbjella me blektori, me përblektori. Për rreth ana, domethënë që mund t'i ndihmojnë fermerët. Vini një moment tjetër. Ka shumë problematika. Duket sikur është e pamundur që ne të prisnim shifra të tjera. Dhe aq më tepër që besoj përveç se ju që jeni njohës të sektorit, edhe ata që e kanë pjesë të përditshme të punës së tyre, të gjithë pas kanë ditur që kemi kaq shumë problematika sa nuk mund të prisnim shifra të tjera në 5 vjet, mbase edhe në 10 vjet për blektorin. Është diçka që për mendimin tim janë mbyllur syt përballë kësaj gjendje. Janë mbyllur syt dhe ky fenomen po vazhdon. Dhe ky është shqetësim i madh. Ne nuk po presim akoma atë ndryshim dhe nuk po frenojmë akoma rënien. Në fakt, shqetësimi më i madh është që trendi mund të thellohet. Po, më tej në vitet që do të vinë. Dhe vinë një moment që ne duhet ndërtojmë barikadën. Dhe barikada nuk ndërtohet me masat që kemi marrë deri tani. Pra ne po ndërtojmë barikadën, pastaj të fillojmë ngritjen. Dhe të ndërtojmë barikadën e rënies dhe të përcaktojmë realisht të binim dhe të krijojmë klimën që blektoria është me interes për fermerin, ta provojmë këtë tek fermeri dhe kjo provohet në radhë të parë duke vlerësuar situatën siç është. Nuk do të vim tek zgjidhjet, po ti dëgjojmë fillimisht problemet, shqetësimet dhe këndvështrimin e gjithë secilit prej aktorëve, të paktën që ne kemi përzgjedhur sot për ta diskutuar këtë tematik, sepse përfaqësues ministrisë bujqësisë ishin të mirë pritur sot në këtë panel, por ishin me shumë angazhime, sot të paktën or nesër nuk kanë mundësi që të jenë prezente në studio, por gjithsesi mbetemi në kontakt në ditët që do të vinë. Ervin Resuli, sa herë ke folur për këto lloj problematikash, dhe deri diku mund të jetë krijuar edhe perceptimi që ju gjithmonë ankoheni, nuk kënaqeni asnjëherë, që nuk po i përthithni siç duhet politikat e qeverisë, të paktën në sektorin e blektorisë për cilin po flasim. Sa të pritshme ishin këto shifra për ju? Në fakt, më mirë të perceptoj, sigur unë jam i pak kënaqur dhe ato shifra mos të ishin ato që ju lexuat, edhe do ishin gjithë lumtur, por në fakt ato shifra që ju lexuat, që ju referuat si burim i Ministrisë së Bujqësisë, gjithmonë. Në fakt nëse do t'i referohemi statet, janë pothuajse të njëjtat shifra, në të cilat i stati ka publikuar vjet në 2020-ën, në 2021-in, të cilat tregonin në 4 vitet e fundit një trend shumë rënës deri në nivelet për 2022-shin, kërkojnë ndjes për fjalën do përdor, po gati dhe shparosje të blektorisë. Për herë të parë, Shqipëria u përball vjet në 2021-in me mungesën e mishit të qingjit apo të imtave për mish, për arsye që nuk ishte ndodhur ndonjëherë në këto 30 vjetë, për arsye sepse numri i tyre gati ka kaluar në përgjysmim. Po më thua që nga krahasimi i shifrave të 2020-s, 2015-2020 që kemi në studio, 2021-shi, 2022-shi që sapo ka nisur, tregojnë që trendi është shtuar, është thelluar kjo rënje? Atëherë, ne do presim publikimin e dhënave në qeshor nga instatë dhe në fakt do t'i vërtetoj këto që ne po themi sot. Në fakt, 2022-shi është viti pothuajse më i vështirë në këto 30 vitet e fundit, në të cilat blektoria, edhe bujqësia, po blektoria në që nëse po flasim, po hasë vështirësi shumë të mëdha. Mos të harojmë të ushqyri dhe kashve, janë bërë gati e pamundur nga fermerët sot që flasim, pasi lëndët e para kryesisht drithrat për blektorin janë shtrenjtuar gati me 2 fish. Pra nëse një kujtal misër kushtonte maksimumi në 35.000 lekë të vjetra, sot e ke 55 deri në 60.000 lekë të vjetra për kujtal. Po ashtu edhe soja, elbi, e kështu me radhë gjitha. Mos të harrojmë se para pak ditësh, edhe tani që përflasim, është duke u mbjell misri, të cilat ka një kosto të shumë të rritur të çmimit naftës, të parave, të plerave ushqyes për tokën edhe kështu me radhë. Mos harrojmë që blektoria është nga ato sektorët të cilët bën edhe bujqësinë edhe blektorinë. E qartë. Ja të dëgjoj pak paralelisht me Resulin, Gertën edhe Dashamirin, ata janë fermer, i kanë kushtuar jetën këtij sektori, po themi, se sigurisht që ai është biznes, po me kaq shumë vështirësi do të keq kuptoheshim nëse do ta konsideronim vetëm biznes. Gerta, nga 2015-a në 2020-ën, vetë në fermën tënde, më trego pak realitetin.
Jeni rudhur? Mirë se ju gjej, njërë për shëndetje. Këtë doja të thoja, do me thonë duke u nisur para 8 vjetësh deri më sot, ne kemi si biznes familjar, kemi menaxhuar familjarisht, kemi nisur pak, kemi arritur në 350 krer, do me thonë që ka qenë maksimumi i kapacitetit tonë, sot ne me shumë vështirësi menaxhojmë pak rreth 200 krer të rrace autoktone. Si që tha dhe Ervini, mendoj që në këtë eksperiencën ime, jo for të shkurtër, për dhe jo shumë të gjatë si subjektore, për ne ky është viti më i vështirë që kemi hasur. Do kisha dash shumë vërtet që ishte një përfaqësues i Ministrisë Kujtisë aty që të na shpalose platformën, a mënyrën se si po të ndihmojnë, sepse kjo mënyrë të ndihmuarit që vjen, ne e dëgjojmë vetëm në televizor. Përsa i përket skemave, si që tha dhe profesori, është rritur, dhe me thënë, vjetë ishte 7 vjetë të avan i krerëve bakishë për telet dhe për tit për të aplikuar në skemat kërtare, të vitë është ngritur në 100. Ne kemi njerës konkretisht përmer dhe këtorë të vejgjër të cilët në shumë vështirësi nga 50 krerë i bënd 7 vjetë, Kjo mbi 2-3 personat të cilët nuk mundën absolutisht të marrin pjesë në skem, sepse numri i krerëve është tavani është rritur në 100. Por mund të themi që gati 80% e fermerëve në gjithë qarkun e Lezhës, që kanë paketë imta, kanë tek 50 krerë maksimumi. Që ne kemi skema që janë mbicëse, jo mbështetëse, sepse në rrasë nuk ke parazi për të marrë pjesë, në rrasë të i fermerë që jeton në vërmosh, nuk ka në akses, ja i që jeton në kushat e muzikës, sepse akses të varet edhe me shvetës internetit, atyre më vjen shumë kesh, kjo nuk është barazim. Është diskriminuse, deri diku. Duket si e qëllimshme, se nuk ka arsye të mos i kuptosh këto rrethana të një fermeri krahasuar me një tjetër. Dasha mirë, Gerta ka një ferm kryesisht të mbështetur tek dhitë, po Dashamiri me Sadi nga Stamatica e Fjerë e Beratit, është jam e sakt? Po, shumë e sakt. Në shkjeti majtë. Je blektor edhe kryesisht meresh me lopët, je edhe pikërisht në fermë. Sa ke pasur në 2015-ën, sa ke në 2022-shin? Faktikisht në kemi pasur fermë familjare, jemi kryo në 2009 në nëndrimi në të bërë një ferën familjare. Në në duke rritur dhe në 2018. Në një e bërë 5 rritë, si kemi 5 rritë, po kjo krizë në kështë sensme. Kriza ka fillur një 2018, edhe ka ardhë duke shpesoj në vizet qënimeve, mos subvencionimi real. Në nëndrimi të vjetën kemi pasë subvencionimi për kjene kryder kjo ushi plus për krejrë lopë, plus në 2019 erë të përmetin në hojtë janë të lekë shpëllitër kjojtës në limon dhe shumë dë manë, në këtë për krejrë lopë, përsa erë të pandemija 2020, 2021, po që shikoni dhe vetëm erë pjitët një vjetë në shpëllitër dhe masi, kanarët të rritët e shpëllitër e shpëllitër të tjerave që janë dikutit 100% dhe koncentrata ka ardhë dikutit 100% rritët shpëllitër. Plus nafta, me 2014 lek, apo 2020 lek të reja, dhe jemi realisht, dhe këtë të tonë është në falimentin. Të kuptova, shumë e qartë. Kërma ime është të këtë në falimentin. është në falimentin. Ervin? Është në falimentin. Po, Dashamir, që ndronë në linjë, se duat të pyes pak Ervinin, se këto janë problemet e fermerve, të blektorve, po nga ana tjetër, ky është një problem që detyrimisht do të shkarkohet e konsumatorit, e ka i që konsumon bulmetin, duke nisur nga qumshit e gjithë në produktet e tia, apo qofte dhe mishin. Do të ketë rritje të mëtejshme të çmimi të këtyre produkteve, sa ko sasia e tyre, nuk përflas për cilësim, po të paktën për sasin, do të vi gjithmon duke u zvogluar në treg. Fakt, për aqë ko sa prodhusët vendorë, kryesisht fermerët edhe blektorët, do kenë vështirësi për të prodhuar produktet e shportës apo produktet e tryezës tonë, normalisht
kjo si faturë vështirësie ka për të shkuar drejt konsumatorit i cili në radhët e marketeve apo dyqaneve, raftet do të ndeshet me çmimet shtrenjta, po pse jo edhe me produkte të cilat do jenë vështira edhe që mund gjende në treg. Kryesisht, ajo që do dominoj do jenë çmimet e shtrenjta. Për shembull, sa mund të shkojnë 1 kg mish? Nuk po e specifikoj qingji apo... Ja, po, atë një vit më përpara, 1 kg mish viçi ka qenë 800 lekë të reja ose 8000 lekë vjetra, sot jemi në kuotën e 10 deri në 12 apo 11 në Tiranë, nuk përjashtohet të shkoj maksimumi deri në 14. Dhe jo më shumë për të vetëm në arsye, sepse rajoni edhe më gjërë prodhojnë me kosto shumë herë më të lirë nga ne, dhe mas andaj, çmimet e larta sa do të ngrihen këtuja, do e, është një lloj tavani për çmimet të cila do shkojnë deri në farpike dhe pastaj aty do stopojnë. Po ashtu edhe me qumshin, nëse një... Po e përcakton tregu. Ashtu edhe me qumshin, një litër qumsh, 1.4 litra ka qenë 1.3, 1.300, 1.400 lekë të vjetra, sot është diku tek 1.600, 1.650 lekë, maksimumi mund të pësoj edhe një rritje prej 10 lekë të reja ose 100 lekë vjetra, por jo më shumë, pasi qumshi i rajonit në vitet e fundit ka treguar që është shumë herë më konkurues nga qumshi në cilat prodhojnë ferma tona apo prodhuesit tan. Në fakt, dohet përmendja pak me qënë se folën dhe fermeve dhe përpara, në rajon, kryesisht, ekzistojnë apo funksionojnë prej vite skema kombëtare apo mbështetje drejt për drejt që ngjitet ndryshe nga buxheti i qeverisë, kryesisht përgjedhin duke stimuluar në lindshmëri, pra për viç të lindur, për therje të deklaruar apo të dërguar në thertore, pra therje të certifikuar, për krerë gjedhë të mbashtuar, dhe për litër qumsh të prodhuar. Dhe nëse do të marrë një krahasim në rajon, konkretisht në Kosovë, një ferë me 100 lop mund të arktoj nga skema kombëtare 68.000 euro për një vit kalendarik, në Shqipëri, Ministria e Bujqësisë jep vetëm 4.000 euro, pra 5 milion lekë vjetra, ose 4.000 euro e këtyrë në euro. Pra, diferenca nga 4.000 euro në 68.000 euro, është shumë e madhe, dhe normalisht nuk e bën konkur, nuk konkuron dot, e jo më pasandaj. Shumë e qartë. Por duke kërë një gjë dhe një gjë në konsiderat, në fakt është shumë e vërtet që 5 vitet e fundit nga Irani është shumë madhe. Blektoria në tërsi është parësi e botës gjatë gjithë kohës, po të kujse në 30 vitet nuk është e ka pas një politikë fikse, por në fakt situata dhe rrethanat e bëjnë të tillë që në fakt prioritet duhet të jetë blektoria edhe bujqësia. Patjetër. Ne po shikojmë që varësia për ushqimet në këtë lloj situate, e mira është që të mbështetet prodhuesi vendor dhe ne mos shkojmë të lypim apo të gjejmë gjuhën qoftë me serbin, qoftë me shtetet tjera për të plotësuar nevojat tona. Po ja një shembull vogël fare. Ma jep edhe shembullin që ta qarkulloj pak bisedën edhe të marr edhe mendimin e të ftuarve në studio, pastaj kalojmë prapë. Kosova mbështet dritrat dhe kryesisht vetëm gruri 474 euro për hektar. Ndërsa ne mbështetje direkt për grur farë certifikuar të mbjellë tokë e kemi zero. Shumë e qartë. Zoti Dobi, si ka mundësi, do me thënë, pse nuk e kemi par blektorin si sektor të rëndësishëm, nuk i intereson zhvillimi i blektoris, apo nuk e kuptojnë që me këto loj politikash, do me thënë, nuk do të kishte produktivitet. Do me thënë, nga nisen, Zoti Resuli e tha shumë mirë, merë skemat mbështetëse të rajonit për të kuptuar se sa largë jemi ne për ta konsideruar një sektor të shëndetshëm blektorin. S'kemi para, s'kemi mundësi, s'kemi informacion, nuk dim, këtë nuk e kuptoj dot. Unë mendoj se efektet e politikave nuk janë parë afat gjatë, po janë parë shumë afat shkurtër. Po, afat shkurtër do të kishin dhe ndoshta ndonjë rritje afat shkurtër, po se ka ndonë asa afat shkurtër, afat shkurtër dhe me pak gjatë sa ka afat gjatë. Në ato sektor që mund të konkurronin në treg, mund të eksportonin, për shumë janë mbështetur serat që kanë ecur shumë, janë mbështetur perime, janë mbështetur sektor që eksportojnë. Blektoria nuk është mbështetur, po ajo që më vjen keq është se nuk është problemi thjesht i personave që punojnë me blektori, si sa i mos shfrytëzimit të resurseve që kemi ne. Në qoftë se flasim për baktitë e imta, ne dim që në sistemet tona të mbajtjes baktive të imta, kullota është baza. Dhe në zonat malore ne kemi resurset të jashtëzakonshme, kullotash natyrore që si thosh i ka dhënë Zoti. I kemi të gjitha, i dim të gjitha dhe prapë jemi keq. Pak mbështetje që ato të shfrytëzohen.
sepse aty nuk ka kufi, siç ka kufi në përgjedhin për shumë që do tokë bujësore të mbjellë me foragjere. Në kullotat malore, edhe një fermer që s'ka fare tokë, mund të rrisi 2-300 krer dhe unë njofë konkretisht në hasë, për shumë edhe me supercil si produkte. Me produkte i arzakonshëm. Dhe ata i kanë rritur, po pak mbështetje duhet që ata të shfrytëzojnë atë që i ka dhënë natyra. Pse s'jo e japin këtë mbështetje? Si mendon zoti Rabaj? Është një kosto e madhe në buxhet? Do donë të kohë për të kësivirë si investim nëse do të konsideroj kështu nga qeveria? Një problem është këtu. Ka një problem. Pse nuk pranohen këto kërkesa, këto incentivin? Unë duhet të argumentoj këtë problem me fakt konkret. Realisht, ne kishim një paket fiskale ku fermeri prodhus rimbursoj me 20% të vëshë. Dhe kjo ishte një skem dhe një instrument shumë i rëndësishëm për formalizimin e fermerve, edhe në sektorin e blektoris, por edhe për formalizimin e produktit fermerve të qumshit, mishit, leshit e tjerë me radhë. Kështu që ne e hoqim këtë instrument mjaftë rëndësishëm. Duke hequr këtë instrument mjaftë rëndësishëm 2-3 vjetë për para, ne po na ndodh kjo që po na ndodh. Askush nuk analizon përse ky instrument shumë i rëndësishëm i formalizimit, ky instrument shumë i rëndësishëm i përfitimit të fermerve, u hoq. Si mendon se u hoq? Ose të pakën cilët ishin argumentat që u përdorën ku u hoq? Ky u hoq pa argumenta, pa u konsultuar, dhe pa parashikuar dhe pa studiuar pasojat që do të kishte. Është një instrument i cili e ka provuar veten si eficient, e përdor gjithë bota, nuk është e përdorim ne, që ka një barazim të vëshës në blerje dhe në shqitje. Faktikisht ne e prishim të instrument që shumë i rëndësishëm. Dhe kjo çfarë bëri? Kjo bëri që shumica e blektorve, veçanërisht prodhuesit e qumshit, të shkojnë në informalitet. Informaliteti ku të qonë në këtë situatë ku jemi sot. Pra kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar. E dyta, paketa fiskale është ndryshuar disa herë. Përsëri pa u konsultuar. Një paket fiskale e ndryshuar disa herë. Nuk kemi ministra bujësie të mirë. Ska lidhje ministri bujësisë. Nuk kemi ekspert të mirë blektoria, apo nuk kemi qeveri që beson të ky sektor. Jo, ministri bujësisë nuk ka lidhje fare me paketën fiskale, fare, zero. Sepse nuk e pyet kush në kuptimin e realitetit. Të pak sektorin e vetë duhet ketë një loj konsulence. Nuk qëndron problemi i konsulences. Këtu qëndron problemi vendimarrjes. Kemi një fakt që paketa fiskale është ndryshuar brenda 24 orëve. Kur duhet të ndryshonte, minimumi duheshin 40 ditë konsultime me të gjithë aktorët, me të gjithë përfituesit dhe jo përfituesit, që kjo paketë ndryshonte. A ka problemi ministri financave, thua? Po pikërisht, këtu e ka ministria e financave problemin, në radhë parë, pastaj më lartë qeveria. E kuptoj. Është moment shumë i rëndësishëm për ta theksuar. Momenti dytë i rëndësishëm për të theksuar ka të bëjë pastaj me mënyrën se si ne po subvencionojmë skemat kombëtare. Kjo mënyrë që ne po subvencionojmë e limituar, e coptuar, e kufizuar, nuk është më eficiente. Atëre, ne duhet të kthejmë dhe duhet të ndryshojmë pa tjetër mënyrën e subvencionimit. Subvencionimi për njësi prodhimi është e vetmja mënyrë që ne të ndërtojmë barikaden dhe të vëmë themelet për të ndërtuar pasaj atë murin që do të frenoj rënjën blektori. Nuk i kemi sot përfaqësuesit e ministrisë, mund t'i kemi në ditët në vazhdim, po duat pyes Resulin. Gjatë kohës ju keni mundësi të bëni konsultime, po themi ta jepni mendimin tuaj në lidhje me mundësit që ministria duhet ju japi. Cilat janë argumentat që ju kanë dhenë për një skem krejtësisht në të kundër të nevojave që ju keni? Fakt, ajo që ka mbetet vetëm që gjohet apo flitet është vetëm sepse qeveria shqiptare e mban në si prioritet bujësinë edhe blektorinë, po kjo mbetet vetëm në kuadrin e propagandës edhe bisedave. Në fakt, në të vërtet, bujësia dhe blektoria në Shqipëri nuk janë prioritet. Dhe falë bugjeteve që akordohen për bujësinë edhe blektorinë, nuk lë asnjë lloj arsye që të kalkulosh që ky sektor është prioritar. Në fakt, mungesa e parave, gjithandej edhe me përfaqësues të Ministrisë së Bujqësisë, mungesa e bugjeteve bën gjithmonë që ato pak lekë të shpërndahen në forma të ndryshme. E pra, në nën ka mungesë buxhetesh apo nuk e kënaqin? Ne marrim nuk e ngopin apo nuk e kënaqin sektorin. E kuptoj Gerta, është krejtësisht e qartë. As 2% nuk marrim nga buxheti i shtetit, ndërkohë kur jemi kontribuesit më të mëdhej, sepse në rast se do të marrim kush paguan kontributet, pjesa më e madhe e kontribut paguesve në Shqipëri
janë pikërisht blegtorët, fermerët, ata që punojnë tokën. Do të thoja që është shumë e vërtet që ka një trend, produktet tona, sidomos produktet e malit, janë shumë të kërkuara. Kur të vitë tori, do të thonë, edhe pse jemi në një zonë malore apo periferike të Shqipërisë, këtu nuk gjenë më as djathë biologjik dhe as keca apo qingja. Por kjo nuk të thotë se ne u bëm të pasur, sepse kostot, po na mbysin kostot, dhe ajo çka ne arrim të mbajmë apo të mbarështojmë, na lejon që të shkojmë në limitet. Këtë punë aktualisht, po e bëjnë o ata njerëz të cilët e kanë pasion dhe e duan vërtet jetën e fshatit, ose ata të cilët kanë gjelur në këtë profesion dhe nuk munden të bëjnë tjetër. Nuk e kanë të vështirë të shojnë një investim nga e para në një sektor tjetër. E shumë e qartë. Sidoqoftë që nuk ka asnjë lloj biznesi të ri këtu e dy vite, të cilë që mund të merret me këtë fushë. E qartë. Një tjetër gabim që është bërë në kohë është edhe skemat. Në 7 vite, 8 vite, skemat kanë ndryshuar 6 herë. Do me thënë, nga viti në vit, ne kemi pasur një skemë bështetëse ndryshe. Eksperimente, po thua. Është e vërtet që i kanë lehtësuar procedurat, të aplikosh online në shumë e lehtë sa të mbledhje një sër dokumentacionesh, por janë të vështirësitë të tjera, të cilët i përjashtojnë fermerët e vegjël, a priori ti nuk mund të marrësh pjesë në këtë mbështetje. Ta pyes pak dashamirin, sepse pak për para më tha që jam në faliment. Çfarë do të bësh? Do me cila është rrugë zgjidhja për investimin tëndë? Në këtë pikë ku ndodhesh? Nuk ka rrugë zgjidhja, pse ne kemi 4 vjet që dalim për ditë protesta në televizionin, e kemi ditur që do vi kjo ditë domethënë, dhe ja përmendëm sot. Publiktoria shqiptare po shkon drejt në thertore. Dhe masë çan kokën njëri fare, domethënë ministri i bujësisë, as kryeministri dalin të sheshin në interes të propagandës se pse të fermer, dhe fermerët ja flasin këtu. Si e sheh ti të ardhmen, në qoftë se do të ketë ndryshime të mënyrës se si mbështet qeveria blegtorët, përkatësisht fermën tënde? Çfarë do të bësh ti? Si e sheh, do të thënë cila është rrugë zgjidhja që mendon? Qeveria do të marrë masa pa tjetër një gjë fiks për të subvencionuar blegtorin në mënyrë që blegtoria mos të shkojë për skam. Jemi shumë në hall, na nuk kemi mundësi me të mbajmë të blegtorit që kemi. Edhe do kthehemi andaj nga kemi marrë decizion, është pa përballush me kjo situatë që mbajmë ne sot. Cila është zgjidhja? Kur blegtori është në hall, unë mendoj që shtria është në hall, sepse gjithë ky audiencë që na dëgjon dhe këta njerëz që na shohin shihen me produkte që ne prodhojmë. Kështu që në rast se nuk ushqehemi, si do të mendojmë, si do të arsyetojmë? Ka nga ata që mendojnë që ushqehen me produktet tuaja, apo diku edhe i kanë gënyer duke kërkuar produkte vendase për shkak cilësisë? Ona janë bërë aq të rralla. Se pikërisht se janë bërë të rralla. Jeni në Tiranë. Një shans i mirë për të rekuperuar apo për të fituar diçka fermeri janë dhe fondet e Bashkimit Evropian. Por, Jonid, unë nuk kam kem asnjëherë akses në këto fonde, nuk e di se pse. Pse? Nuk e di se pse kam shkuar tek porta, nuk kam mundur të shkoj tek. Me miliona e miliona euro, Bashkimi Evropian sjell pushkëllimin rural. Duhet lobuar fort, se kena doli të poja mbrapa duke lobuar. Kush i merë, Gerta, në dijen? Ju duhet të dini më mirë kush ka akses dhe kush nuk ka akses. Të cilat nuk merë. Ja, nuk e di se kush i merë. Por janë para të cilat ishë. Ervin, kush i merë? Kush përfiton nga këto skemat? Janë shumë para në faqëve. Në fakt, Dashamiri është një nga aplikantët që ka aplikuar vjetë në skemën e partit edhe për arsye burokratike ka humbur që të fitoj. Bashkia Dimali ka të tjeli sër probleme, është duke marrë konsiderat dokumentacioni, pra një stale ekzistuese në fshat, bashkia nuk të arjep edhe njëherë ristrukturimin e stales apo zgjerimin e saj, dhe për këto arsye
kemi rastet dashamirë që mund të na i tregoj edhe vetë që e ka humbur skemën e partit, duke humbur njëkohësisht edhe rreth 15.000 euro projekte, letra dhe dokumenta të mbledhura gjithandaj. Në fakt, zgjidhja është fare e thjeshtë, momentale dhe imediate. Të rim të zgjidhja, si zgjidhet, kjo varet nga qeveria, po si mendoni ju që është zgjidhja? Dhe të vim në fund. Sot në këto kushte që jemi, një thirrje drejtuar qeverisë shqiptare apo një zgjidhje është e thjeshtë fare. Të gjithë fermerët të cilët kanë aplikuar në skemën kombëtare, të cilët plotësojnë dokumentacionin për katës sipas kritereve të vendosura, duhet të disbursohen në masën 100%. Pra kush ka plotësuar kriteret dhe ka aplikuar, duhet të përfitojë paratë e premtuara. Në të kundërt, masandaj fermerët, sepse si vjet Unida duhet të shohin që kemi pasur një shpresë të madhe të skema kombëtare dhe numri i fermerëve ka qenë goxha i lartë. Çka do të thotë që fermerët e ato grimca subvencione kanë venduar se mund të gjejnë zgjidhjen e tyre, edhe nëse nuk do t'u japësh ato, atëherë e sigurt që do ta kenë më të vështirë këtë vit që jemi. Kështu që e vetmja zgjidhje imediate është të rishikojnë fondet, të rialokohen nëse ka fonde gjikundi dhe të përqendrohen te fermerët duke i parë pyetar për zgjidhjen e ushqimit të tavolinës tonë, se po flasim për atë çka ne konsumojmë. Në final, në finale aty mblidhet gjëja. Zoti Rapaj, zoti Dobi, si cila është zgjidhja? Zgjidhja ka shumë bondesha teksoj një element që zoti Rapaj e përmendi shkarazi, problemin e specialistëve. Nuk përmendet asnjëherë, përmendet vetëm parat, po parat nëse s'përdoren mirë dhe shpërdorohen, si rezultat i mungesës së asistencës teknike, atëherë edhe nëse i ke, do të thënë nuk i hedh dëm, ka fonde që digjen pafund se ne konkretisht po flasim, për zootekninë si deg dhe specialistët e zootekninë. Numri specialistëve të zootekninë vitën përpara që punonin në shërbim këshillimor ka qenë shumë më i madh. Po dalin pension gjithë brezi atyre që mbaruan para viteve 90 dhe që kishin përvojë prodhimi dhe faktikisht tani nuk po shkon njerëj në për shërbimin këshillimor, nuk flasim të shkojnë në fshat, po të punojnë në strukturat e shtetit. Në universitet ka student, po themi ka në këto se në këto problemi. Në universitet ka student që vijnë kryesisht nga qyteti. Dhe që vijnë për të marrë një diplomë që nuk do e përdorin. Pse? Sepse ata që kanë nevojë vërtet të mësojnë për ta zbatuar në fermat e tyre që vijnë nga fshatrat, nga zona tjera, nuk kanë mbështetje financiare. Mungesa e bursave për këta student, në mënyrë që të vijë ai që ka interes të mësojë. Vetëm shoj fermerët e fshatit të kualifikohen për këtë gjë. Konkretisht, i shoqi i Gertës, Leonardi, ka qenë student im. Pra, ai studioi zootekni dhe vajti ngriti fermën. Dhe po bën një fermë moderne, jo një fermë tradicionale siç e ka pasur Gjyshi. Me të sonate, dhe nëse nuk vete ky brez studentësh që vi nga fshati të mësojë dhe të modernizojë blegtorinë e bujqësinë, ne nuk mund të kemi ta. E po, edhe ta incentivoj pak politika këtë lloj lëvizje, domethënë se i ka e vështirë që është. E kuptoj që është e vështirë, po nuk ka asnjë gjë të pamundur. Më thuaj zoti Rapaj, si mendon si është zgjidhja? Jo, zgjidhja në radhë. Nëse është kaq e thjeshtë sa mund ta themi me mund të bëhet me një fjalë goje. Zgjidhja nuk ka është një dhe e vetme. Zgjidhja është një kompleks faktorësh dhe ne do t'i marrim të gjithë këta faktorë dhe t'i analizojmë me radhë dhe për secilin prej tyre t'i japim mbështetjen e duhur. E sigurt që do humbasim për analiza. Jo, nuk humbasim, t'i japim mbështetje kësaj që profesori tha. Është shumë e rëndësishme kapaciteti njerëzor që ne duhet të mbajmë për blegtorinë. Po na ikën kapaciteti njerëzor që bën të mundur suksesin. Është e para, e dyta të ndryshojmë skemën dhe të futim skemën për njësi prodhimi. E treta, është shumë e rëndësishme që ne duhet patjetër të subvencionojmë ushqimin në këtë moment krize dhe subvencionimi i ushqimit duhet bërë në të gjitha aspektet dhe në radhë tjetër të mjaft të rëndësishme është të krijojmë klimën, të japim një perspektivë blegtorëve. Çfarë dhe çfarë ata vendimi duhet marrin? Sot blegtorët kanë marrë vendim që të reduktojnë tufën, të reduktojnë numrin e krerëve dhe njëkohësisht të reduktojnë prodhimin. Zgjidhja që është e gabuar në këtë moment, por realisht për të ndikon skema, në radhë të dytë ndikon edhe klima që duhet krijuar tashmë për t'u japur një besim real, që nuk është ky objektivi jon që ju të vazhdoni të reduktoni tufën. Por ç'po ndodh? Nëse ti je ngrënë nga 6 krerë mbështetjen, e çon 10 krerë, i jep të kuptoj atij që ju që keni 90 krerë duhet të zhdukeni. Dhe ata çfarë bëjnë therin? Është krejt normale, por nëse ti do ta bëje pa limit mbështetjen në mënyrë të tillë që ti thoshe ne na duhen ky numër krerësh, do ti motivoje që tash pra krimi i klimës vjen edhe nga subvencioni,
Krijimi i klimës vjen në radhë të parë edhe nga politikat që ndiqen për ushqimin e blegtorisë, për zooteknikët dhe shkojmë pasaj tek investimet. Është për të ardhur keq që ai blegtori që ne kemi sot këtu e humbet mbështetjen nga Ipardi për arsye burokratike. Kjo është e pafalshme. Ne nuk kemi luksin që të humbasim sot një ferm. Dakord jemi. Të humbasim sot një ferm për arsye burokratike. Nuk kemi këtë luks për letra. Dhe në radh në një është shumë e rëndësishme të theksojmë që sot një fermer të bëjë një stall me burokracinë që ka pushteti vendor për dhënë leje në shëtmershme. Kam ndërhyrë disa herë tek pushteti vendor për të marrë, për të ndihmuar dikë që të marrë një leje për ndërtuar një stall dhe ka qenë pothuajse pamundur. Problemet janë të shumta. Do të shohim në ditët në vazhdim nëse do të ketë ndonjë ndryshim politikash nga Ministria e Bujqësisë, por gjithsesi do të mbetemi në kontakt. Për sot panorama është shumë e qartë, problemet janë nga të gjitha anët, edhe situata nuk është as pak optimiste në këtë drejtim, por gjithsesi le të shpresojmë që do të ketë ndonjë reflektim, po themi, po do të kemi kohë ta shohim nëse do të ndodhi kështu. I falenderoj edhe Zotin Dobi, edhe Zotin Rapaj, edhe Resulin, Gertën dhe Dashamirin që ishin me mua në lidhje të drejtë për drejtë në Skype. Faleminderit për gatishmërinë, përveçse për shtjellimin e gjithë këtyre problemeve që nuk janë vetëm tuaja, për hir të vërtetës. Shkojmë në publicitet, edhe ndryshojmë këndin e studios për të folur më tej për trashëgiminë nënujore të detave shqiptare. Dhe ajo është një pasuri e jashtëzakonshme, sigurisht ka problemet e veta për t'u trajtuar ashtu siç duhet, por janë dy njerëz që e njohin shumë mirë këtë trashëgimi, që do të vinë pas pak të më shpjegojnë me detaje mua dhe ju për çfarë bëhet fjalë.